Do shikojmë një rreshtim, po ta shikojmë duket i mirë në mbrojtje, por mendoj që është gabim sepse topi do shkojë në krah dhe si mbrojtësi i krahut të majtë dhe i qendrës duhet të jenë më të mbyllur. Trajnerat që në moshë të vogël na kanë mësuar që kundërshtari i krahut duhet të jetë me shtyllën këtu gjatë gjithë kohës kur topi shkon në krah. Mendoj që gabimi tjetër është edhe humbja e mesfushorit, sepse janë pothuajse të vendosur pasi ka marrë topin sulmuesi e ka harruar. Edhe pse këtu kanë të bëjnë cilësia dhe kualiteti i lojtarëve, dhe po të shikojmë tani na del lojtari që e humb një kundra një dhe arrin të shënojnë. Dhe i dhurohet kënaqësia një lojtari si Henderson, i cili nuk mbahet për një gërashënues, zhbllokon sfidën dhe më pas sa aty performon çdo diskutim. Pothuajse Real nga statistikat është një nga mesfushorët që shkel më shumë zonën e 16. Po, por me Anglinë ka shënuar vetëm 3 gola, 2 në kualifikuese dhe një tani në fazën 1-3. Kjo është më e rëndësishme, kjo goli është më e rëndësishëm. Po, goli më i rëndësishëm sepse ndeshja ishte delikate deri në atë moment. Por duhet të theksojmë diçka që është shumë e rëndësishme për të kuptuar realisht se si luan Anglia. Luan një 4-4-3-3, duke sikur është një skuadër ofensive, por është mjaft e ekuilibruar si në anën në dy fazat e lojës. Edhe ka lojtar jashtëzakonisht të shkëlqyer me cilësi teknik të shpejt në anën ofensive, por ka edhe një ekuilibër për sa i përket anës defensive.